Ashtu si në të gjithë sektorët dhe në turizmin e vendit tonë, pandemia ka dhënë efektin e saj. Një gjë e tillë pranohet nga drejtori e drejtorisë rajonale kombëtare të kulturës Shkodër, Majlinda Laçaj, që flet si për numrin e vizitorëve ashtu dhe për të ardhurat. Normalisht do të ketë një situatë pandemike globale, ashtu si në çdo sektor të jetës, edhe në fushën e turizmit, pandemia ka lënë goxha gjurmë. Qoftë në numrin e vizitorëve, rrjedhimisht edhe në të ardhurat që vijnë nga numri i vizitorëve. Nëse do të flasim edhe me shifra, nga sondazhet dhe statistikat, verifikojmë që të ardhurat apo dhe numri i vizitorëve këtë vit jemi diku afër mesit të majit të vitit 2019. Kështu që në këtë kuadër jemi goxha në deficiencë për sa i përket numrit të vizitorëve, konkretisht në kalanë e Rozafës. Normalisht edhe kalaja Lezhës nuk është ka patur ndonjë numër të madh të vizitorëve edhe vitet e kaluara, por edhe aty është ndjerë goxha çështja e pandemisë apo COVID-19. Gjithsesi numri i vizitorëve të huaj vijon tetë më lart se atyre vendas. Në total kemi rreth 20.000 vizitorë deri në momentin që flasim. Pavarësisht pandemisë, është më i lartë numri historikisht ka qenë, apo vazhdimisht ka qenë më i lartë numri i vizitorëve të huaj, sesa vendas, dhe përsëri jemi diku afërsisht jo 50-50, por në një përqindje më të lartë janë vizitorë të huaj, sesa vendas. Sitë arkeologjike dhe muzejt u mbyllën që në mars deri në 18 maj të 2020-ës, muaj qershor ishte jo në pritshmëri tona me një numër minimal të vizitorëve. Për mirësim të ndjeshëm është ndjerë në muajt gusht, jo krahasimisht me gushtin e 2019-ës, mund të themi 50-50 ka qenë numri vizitorëve, por ka një trend rritës për sa i përket ose po të bëjmë krahasimet me muajin qershor apo korrik të 2020-ës. Sipas Laçaj, shtatori duket një muaj premtues për sa i përket numrit të vizitorëve.